Kemi një tjetër reagim të minutave të fundit që lidhet me atë episod dhe atë përplasje që ka ndodhur ditën e sotme, gjest e dhune dhe presionin në drejtim të kryetares Komisionit të Medias Deputetes Flutura Ashka. Ka një reagim që vjen nga ambasadori i Bashkimit Europian, i cili shkruan se skena e sotme në parlament janë të papranueshme dhe nuk do t'i tregoj ato imazhe që kanë dalë ditën e sotme. Këto janë dhe ky është dhe reagimi i parë që vjen në rrjetet sociale në Twitter nga ambasadori i ri i Bashkimit Evropian në vendin ton, reagimi i parë ndërkombëtar që vjen në lidhje me incidentet që kanë ndodhur ditën e sotme ku deputeti i Komisionit të Rithemelimit dhe Gazmend Bardhi kanë tentuar të bllokojnë edhe punën e Komisionit të Medias dhe nuk kanë lejuar deputetën Flutur Ashka e Partisë Demokratike në fakt që të vionte normalisht edhe detyrën e saj, madje kanë shkullur deputeti Noka me forcë mikrofonin duke mos e lejuar dhe duke lëshuar ofendime, jo vetëm ndaj zonjës Ashka, por edhe ndaj deputetve të tjerë të Partisë Socialiste. Këto janë dhe pamjet që po ndiqni në këto momente që ka ndodhur ditën e sotme. Ndjekim dhe njëherë pa koment atë se çfarë ka ndodhur ditën e sotme. Qeverisë shqiptare për të miksuar ekonominë me kulturën është vetëm nuk merë urla për te e Gazmend Bardhi. Nuk merë